İnnel hamdülillah. Nahmeduhu ve neşkuruhu ve nestaînuhu ve nestehdih. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fehuvel muhted. Ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ve eşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فلندرمت ماضن الله تبارك وتعالى تشي بركات اللارت ماضريستي باستاي تشويم سلام ذا بيم صلوات بي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ام بي شوكتتي يا فاميليا نتي تباستر تفسنيكه Shok të besnik dhe shumë të sinqert dhe biti gjitha ta burra dhe gratë të cilit i pasuan me pas deri sa të kësaj dita dhe ata të cilit vin pas nesh deri në kiamet për të gjithë muslimanët e lusim Allahu në madhrum të gjithë muslimanëve u qojmë selam shpresojmë të i madhi Allah që Allahu t'i falit i mëshira E neve bashkë me ta, ja Rabbel Alemin, pas të e lusëm të madhën Allah të nashtë e i dhije, të në mësëj e ate që ka nuk e dim, dhe të në bën për atyre që punojnë me ate që ka i ka mësu i madhë i Allah, të bareke o të ala. Pas të e të ndëruar vëllëzër dhe motra, jemi edhe me te në surët El Ahzab, më konkretisht në ajetin 35 të kësa i surëje të bekuat, E kemi vetëm një ajet, ama është pak i gjatë dhe i përmbledh në vetë vetën e vetë dhe të tipare, cilësi të ambla dhe të shtrejta dhe jashtë zakonisht të nevojshme për se cilin besimtar dhe besimtare, e i lëmja i lumi cili pajiset me to Allahu në bëft prej tyre. I madhi Allah të bareke, wa ta'ala, ceku ma lart. Foli për gratë e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, njëherë i qërtoj dhe wa të rëhjek i vrejtjen nëse gabojnë. E pas taj, pas kësaj, ju premtoj shpërblim të madhë, duke i veçuar dhe duke i konsideruar gratë të veçanta, sepse janë, nën hijen e njeriu të më të veçantë në këtë dënja, andaj edhe të jenë më të veçantë dhe duhet ta kenë parasysh këtë specifik me të cilin i ka veçuar i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Pas kësajna i madhi zëtën e cik në vazhdim dhe cilësit të pare që marrin pjesë gratë dhe burrat dhe krejtë musliman, jo veç gratë e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, për dhe gratë të nësët. Dhe gratë e babalarve tanë, gjyshve tanë dhe këtë lëzërve muslimën. Thanë ndryshe, shkaku i zbritjes së këtij ajeti kuranor janë disa variante, disa sebepe shkaqe të cekura nga komentator të Koranit, po edhe në për hadith e gjem disa shkaqe që kanë cek ulemat rrëth zbritjes së këtij ajeti kuranor. Ndërto, thuhet se Ummu Selemet radiallahu anha gruja pejgamberit sallallahu aleyhi wa selleme njëhera e pëthët, thash ja Resulallah,
Pse krejt Kurani prej fillimi deri në fund të drejtohet burrave, neve grave heq? Pejgamberis foli, alejhi salatu vë selam. Një dit, tha, kalun disa dit, nuk të regan sa, një dit, isha tha në dhomen time, të i kref lakt, kur për ndëgjoj, diken të ke thonë, më mbledhë në gjami. I lidha flakë shpejt, o afrova, ofër dhomës tem, për afrej veshin me ngu, qa për thët për i gamberi, alejhi salatu vë selam, hëtë behi për ajo. Nuk ka kohë e gjimas, për për dënë një të regullë diqka. Mëni me paramendu, apo me paragjiku, si kurse në kitë vend, kjo është gjamija për i gamberit, këtu muri dhëmët për i gamberit, dhëmëve të gratë për i gamberit, apo shtëpijeve të gratë për i gamberit, alehi salatu vë selam, dhe është ndi zani, zani është ndi, sepse nuk kanë qenë me muri se këtu, kanë qenë me baltë, kanë qenë me ramat hurmeve, kanë qenë me thjesht krejtë. E pëngën të pomërit përse pëngën zanin, ka që. Tha dhe afrova pëngëj, kur pëthët pejgamberi alejhi salatu e juhën nas, o ju njerës, ndëgjani Allahu më ka zbritur këtë ajet kuranor, innel muslimine, wal muslimati, wal muminine, wal muminati, deri në fund të ajetet kuranor. O bëshkak e grua umë selemete. E thuhet, ka qenë një umë umarët e lënsarije, një grua tjetër, e nësarëve, e cila shkoj të pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Dhe tha ja Rasulullah, Korani prej fillimit dhe në fond të drejtohet burrave, ku janë gratë dhe zbriti ka jetë koranar. Thuhet se disa gra të nësarve shkun të gratë e pejgamberit. Alehi salatu salam, dhe pithojnë, lëmet jetë lëmet. Ju i ka përmenë Zotin Koran. Neve ja, na kërkën vetën në përmujna me gjithë në Koran. Vec ju i ka përmenë Allah, po burrat, kërej prej fillimit dhe në fund. Ama gra vec juve. E Allah o zbriti këta jetë koranor për të treguar i madhë Zotë se në çështjen e devotshmërisë, në çështjen e sinqeritetit, në çështjen e punëve të hajrit ku ka sevap, muslimanët janë barabartë, gra dhe burra nuk ka dallim mënyrë absolute, dy gjëritë barabarta. Kjo është barazia gjinore. Inna akramakum indallahi taqakum. Më i miri, më i dalluari, më i privilegjuar është më i devaqme. Cëllës dhe gjenilet jetë. Ndaj i madhe zëtë, pëmarsisht shkakot të zbritës se këtyra jetëve koranore, aje që është më rëndësi për neve, është kuptimja jetëve, ku, si që thash me lartë i madhe zëtë, najtë cikë dhe të cilësi të pare, amene, vepra, të cilat Allahu kërkon, që ne të pajisemi me to, pura dhe gra, dhe në fund premton se ata që pajisen me këto cilësi, kanë falje mëkate dhe shpërblim të madhë që janë mendja si ka shku. E sigurisht se muslimani interesohet cilat janë ato të parë, o Zoti jem, dëbëjtur, vrap, e pajisem me to. Andaj shkojmë të ajeti koranor, njën nga një marrë, me emrin Allahot, të bëharëke o ta'ala. Thëtë Allahu ma sa'udhu billahi mine shëjtanur rajim. Innal muslimina wal muslimat. Me të vërtet, muslimanet dhe muslimanet, moshkët dhe femrat. Me të vërtet, muslimanet, muslimanet dhe muslimanet, burrat dhe gra, të cilët janë musliman, ka për qëllim të cilët e besojnë islamin, janë musliman dhe punojnë, falin namaz, japin zekat, agjërojnë Ramazanin, e kryjnë haxhin, i kryjnë punë të cilat
i lyp islami për me kry duke filluar nga shtyllat e islamit. Innel muslimine o el muslimat, edhe muslimanet, edhe muslimanet, burrat dhe gra. O el mu'minine o el mu'minat, po dhe besimtarët dhe besimtarët femra. Dhe ata besimtarë, burra dhe gra, besimtarë mu'min me iman. Imani, njëherë të ka thonë, ka cek islamin, të ne ka cek imanin, ka cek musliman, të ne ka cek besimtarët. Islami dhe imani, apo imani dhe islami, ulemat kanë folur për kuptimin e këtyre dy termeve e që kemi spjegu me herët ne, në veçanti, në akide të havije, kemi spjegu këtë temë në detaje, për shkurshtu me shtecekum, së shtem me besimit akides atje. Islami dhe imani, mes tyre dy termeve, ka gjëra që i bashkojnë dhe ka gjëra që i ndajnë. Me fjalë tjera, ulemat kanë diskutu, kanë folë me zvete, se a jenë të dyja të sinonime njëra për tjetërën, apo dalojnë në kuptim njëra nga tjetra. Dhe kanë thonë, pika shkurtra, kur cekën veç e veç, jenë sinonime se cile përfshin tjetërën, për atë kanë thonë i madhi Allah, herë në qua neve, në thërët o ju besimtar, herë në thërët neve, o ju musliman. Pra, kur ceket, njëra e përfshin tjetërën, cilla da, po, është njëra prej kuptimeve. Kur ceken bashk, atëherë dalojnë, sepse musliman është me veçantë, besimtar është me gjithë me përfshirëse, nga se musliman është ai që kryen amelet veprat. Besimtar është çështja e besimit që beson Allahun, Allahun, me laqet e Allahut, librat e shejta, e beson pejgamber të Allahut, e ditën e gjykimit, e deri tek adaja dhe ka deri gjatë shtyllat e imanit. Po. Pra, imani është çështja e zemrës që ka të bëjë me bindje. Islami është diçka e jashtme që ka të bëjë me praktik. Njeri ju mund të jetë musliman, por mos të jetë mu'min besimtar. Kur janë bashkë mund të dalojnë edhe në këtë kuptim, kuptimi për gjithë shumë. Islami është më i ultë sesa imani. Imani është shkallë më lartë sesa islami. Çdo mu'min besimtar është edhe musliman, por jo çdo musliman është besimtar mu'min, kur të bëjnë bashkë fjallë. Për ata, kjo është marrur edhe prej hadithit të Gjibrilit, alejhis salam, i cili ka shkuar në formë të një njeri ju, që hadithin e dini të gjithë besaj, për mja kujtu, që ka shku të pejgamberi, alejhis salam, dhe ka ullur në dy gojtë, ka afru gojtë, afër në gojtë e tje, ka që dur të vetë, në bi gojtë e tje, ka thonë, ja Muhammed, o Muhammed, akhbirni anil islami, të regëm që ka është islami, ka thonë pejgamberi, me dëshmu Allahon, se është një shahadit me thonë namazin, zeqatën, në gjerimin haqin. Ka thonë, ja qëllove, me të rëgës e qka është imani. E ka thonë, imani është me besu këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë ja qëllove. Po me të rëgës qka është ihsani. Tha ihsani, mirësia është në tabu dhe Allah e kehen në këtë rahu, fe in lem të kon të rahu, fe in në hu jarak. Ta adhër është zotin se kurse me pa, po që se nuk e shef, atër dje saj të shehty, shkallë shkallë, theja që love. E ta në vazhdo në hadithi të regon për kiametin, e pas e të regon për shajet e kiametit, dhe dikur shkaj. E pas e shkaj pejgamberi tha, a kuptu të ku shkaj? Jo. Se kuptu më sa ki njeri i thjesht. Jo, a i ke Gjebraili, e ta kum një alim e kum dini kum, ka hormi o mësu firme juve. Këtu ka shumë kuptimi për këtë hadithit, kemi të sekë në akidit të havije dhe vendet tjera, ndërto, Allah ka dëshme ndërru sahab të bekuar me arë Gjebrailin për njërit. E pas taj me të regu pejgamberi se a ishte Gjebraili. Ka dëshme Allah në ikram të veçant, shokët pejgamberi të alehi salatu vë salam. Por neve që në interesën këto, është fakti se shkallët i ka vequ, islam, iman, ihsan.
Çdo njeri cilë është muhsin, ai pa qarë është mu'min dhe është musliman. Se ka dy shkallë të nërë. Ai që është poshtë, nuk ka kusht me i pas shkallë të nalta. Ai që naltë, i ka shkallë të poshtë. Sepse s'mundet me qenë mu'min pa qenë musliman. S'mundet me qenë muhsin, shkallën e ihsanit të mirësis, pa pas shkallën e imanit edhe shkallën e islamit. E shkallë e imanit me dy fjali, për shkru në pejgamberi, a.s. Ta abudallahi ke enne ke të rahu. Kjo shkallë është aq e lartë, aq shumë arri në rubi lartë, sa që kur të adhërën Allahun e kur të hinë namaz, aja adhërën Allahun se kur me pa. Si me pa. Po me qenë se nuk e shëfë, se Allah nuk duke, të latu drikohu lepsar, nuk e shofin sytë e njerëzve, e atëherë pas të kryesave tjera së në shofin, në këtë dynja, asë me laqeve së në shofin. Atëherë është i bindë sa e shëfë, se Allahu të shëtë. Shkallë e lartë e imanit. Për atë, kur themi ne jena musliman besimtar, nëse kemë për qëllëm, jena besimtar mu'min, kemë për qëllëm musliman, po është e drejtë. Sahi. Po nëse themi kemë për qëllëm jena mu'min, shkallë matë nalë se musliman, atër dhe të me thani, inshallah, se nuk jemë të sigurt, sepse është me lavdru vetë vetën. Ose me lavdru vetë vetër. Ndërsa, kër është qështje të islami, me thonë jena musliman, këtu nuk bëmë thonë, inshallah, jam musliman. Ja. Të për thonë, unë jam musliman. Unë jam musliman. Sepse ke inshallah, dhe më thonë, ti për dëshën islamin të nëti, a i hiperimen islam, a i dëshën të le. Ja, i hiperimen musliman. Ate nuk arim me thonë, inshallah. Ja, nuk bënë me thonë, inshallah. Kështu kanë thonë në limatë. Për besimtar po, se është një shkallë që ti pretendën, për nuk e sigur të kje e se kje. Kur të ndohën, nërsa kur bëhen bashkë, thupon na besimtartë, ose na muslimantë. Aja e përfshinate. Më rëndësi, Allah i madhruar, i ka ndohën, këtë e të koranëvor, i ka ndohën, ka thonë, inë në muslimine, u në muslimatë, muslimanët edhe muslimanët, u e lëmuminine, u e lëmuminat, besimtarët dhe besimtarët i ka nda. Për ka nda dhe vena tira, për shumë ka thonë Allahu të barëke o tala, kalët e l'arabu, amenna, kullem të uminu, o lakin kullu eslemna, o lemma jedhullil imanu fi kullubikum. Kanë thonë arabët, bedojnët, e l'arabjen bedojnët, kanë thonë kem besu, thuj atyne, nuk mos thoni kem besu, po thoni jena bo musliman. Jo kemë besu. Jena bo musliman. Sepse ende imani s'ka ngulit zemra tuaja. Ulemma, në gjuhën rabi këtë përdoret, ja për kuptu që në rrugë e siper është. Është në rrugë e siper. Ulemma nuk ka ardhë këtu, ja për kuptu që filan është të ardhë. Për shdo minut pritet me himrana. Kër të përdërsh, këtë pjesës, ulemma, ja për në kuptu se është të ardhë. Pra, kërë të ka thonë Allahu, ulemma, nuk ka hyjë imanë halet e ju, është për qëllim që ju edhe pak dhe të mihis, ma avancu edhe pak, o ju bedohen, ta ne më bom mumine, besimtar. Pra, nuk i ka më hu që janë musliman, ja ka pëhu, ja ka vërtetu që jenë musliman, ama nuk jeni besimtar mumin. Në që ja për kuptu se ka dalim i styne, që është ashtë kur bashkohen, ato ndahen. Kur ndahen, mund të bashkohen. Së të që tjetë, i madhi Allah, shkojmë tek ajeti kuranor, thëtë me të vërtetë ata që janë musliman dhe muslimane, pra i falin namazën, i japin zekatin, i bojnë punë të cilat duken se janë i lyp islami. Pastaj ata që janë besimtarë dhe besimtare që besojnë, kanë bindjen, besojnë. Wal qanitine wal qanitat, dhe ata të cilit, shkalla tretë, cilësia tretë, e para islami, dytë imani, treta, adhurimi si qërë. Wal qanitine, wal qanitat. Sepse, me thonë jam musliman dhe jam mu'min, duhet me të regu qartë praktikë, e që është vazhdëmshmëria në adhurim. Vazhdëmshmëria në adhurim. Wal qanitine, wal qanitat. Dhe ata të cilët në vazhdim e adhurojnë Allahu në madhruar. Jo me sezona, jo sabahën akshëm e falë një sabahë, e të erë herë një sabah, e herë një akshëm,
هر تريدت اجران هر اجران ديابدت هر اشكان جماع اترين وشكان هر بوش مسلمان هر ازبتن ديشكايه يا سشتا يا يا اذوريم يا الله دت نسين نان ستوب برا الله بثات ذاتا تتسلت بذاتو تتسلت اذروين الله باندر بري تبارك وتعالى نفاش دمشمي والقانتين والقانتات اذريم اش جث نجد ستوات نجد رثان نجد كوه دت ما اذرو الله تبارك وتعالى والصادقين والصادقات sinceriteti dhe ata të cilët janë të sinqertë dhe ato të cilat janë të sinqerta. Sinceriteti është për qëllim e folë të drejten, kundërta e rranës e gënjeshtrës. Me qenë besimtari sinqert në fjalë dhe në vepër, të të më kanë i sinqert, pa më varësisht pasojave. Sinceriteti dohet me qenë të parë, i besimtarit e besimtarës pavarësisht a është e ambel a apo e hidhur nuk zën në mendjen tënde me u fokusu rana gënjeshtra mashtrimi dallaveri për pas në raste ekstreme të domosdoshme që ka leju Allahu rënën si puna luftës apo më shku me pajtu dikon dy veta për miruj për një belajet madhe, për me rajt ka pak për me afruat atë dët me zvete. Për ndryshe jo, ja, dohet me eduku vetë vetën tënde, që drejt ka me folë, drejt ka me vepru. A në pse këtu futet edhe sinceriteti në qurje në vend të shdo emanetet që ka besu dikush. Ja ke dhonë fjallin dikujna, ka me majt. Ja ke dhonë besin dikujna, ka me majt. I ke thonë po, ka me dalë po. Burri jeti, muslimon jeti. Këto dhe për gra, pa thët. Këto dhe për gra. Me qeni sinqert. Njëriu, për nga ana psikologjike, qysh din me folë të drejten, din me folë edhe të shremten, din edhe me rajt. Psa nuk din e me rajt në a? Psa sahab s'kan dit me rajt a? Por atë shumë e dukan, atë fort dhe mirë e dukan vetë vetën e vetë, sa që ndjenjen që e kajnë sani në unën e vetë, në nënvidijen e vetë, se mënet me rajtë mashtru, sigur se e ka fshi, sigur se aje nuk funksionan, dhe kë nuk di me folë shtremë, nuk di me rajtë. Ja s'din. Pse s'din? Pse, këj bëdallë është, që me ndë përdo këtë është ta? Jo, vëllah, me me që mëse ti, po që ka pra, po ashtë e ka eduku vetë vetën kë. Kënë jetën e vetë nuk arrajt, asë nuk rranë. Ja, ja, pra ta më slipemi e me të bëbë e Allah. Qështë më li me të bëbë e? Bënë më bëbë. Po të dëshën që për të rajt, po atër më si besa asë besë të emë, pra. Po atër pëse më shtemi të bëbë e? Atër kërë së më besën mu, pa të bëbë e, atër më së më besën kërë të bëjbë e. Sepse unë nëse jam ajë që rajt, unë rajt edhe bëjnë e thej. Unë nëse kam marrit qatë dërgjë, që me rajt, mëse më pasë dërt, pa të rëdhë me bobi rajshmë se kam dërtë. Nuk qenë shumë peshë. Pune e sinceritet është shumë e madhe, shumë e rëndësishme. Dohet me duku si cili vetë vetën e vetë. Për atë, pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem në urdhëran, aleikum bis sidqi, bëhëni të sinqertë, fe inë sidqa jehdi lel birrë, sepse sinceriteti me folë drejtë, të odhëzën të qënë në mirësi, wa inë lë birre jehdi lë gjenne, ndërsa mirësia të shpijen të qënë gjenet. Wa inë rëgjule, leja sëduku, wa jetë harra sëdqe, hatta jukte bejnë dëllahi sëddiqa. Dhe njeri ju vazhdojnë të aflet të drejten, dhe të përpichet maksimum të kërkan, dhe të vëpraj dhe të aflet të drejten, edhe nëse ka bënë, aj të drejt, edhe nëse qëllën, aj drejt ka menu, drejt ka folë, ka kabu. Deri sa të Allah të shënohet siddiq. Që ka dhe me thamë shënohet Allah i siddiq për i siddiqinve. Dhe të kunder të mesaj. Wa ijakum wa l-kedhibe, fa inna l-kedhibe jehdi le l-fujuri, wa inna l-fujure jehdi le nar. Wa inna rëgjule le jekdhibu, wa jetë harra l-kedhibe, hatta jukte bejnda Allah i kedhaba. E kunder të asaj. Ruju në rranës, o, ju musliman. Sepse rana shpije një pun të këqia, fujurë,
fujur, çdo sen i kesh pun të këqija, nana të këqija, fujur. Dhe fujuri i pun të këqija të shpi në gjehnem, funi ty në gjehnem. Dhe njeri ju, dikush për njerëzve, vazhdojnë të rej, se ka dërt me rejt, nuk ka hiç probleme rejt, dere sa të Allah të shënojt rëna cak. Ko për ta? Ko për ta? A i mund me kanë knej, borri mirë, në sytë njerëzve, amë rejatë, asë një peshë nuk e ka sinceritet, nuk ka vlerë. Jo, rëna nuk ka dëmë taj, nuk ka problem hiç me rejt. Ama të Allah më të shënohet këtë dhe bë rëna cak. E që ka në bëtaj? Që me dalë Zotë për para? Me dalë Allah për para në balë shënohet rëna cak? Qësh me dalë Allah? Pra Allahu për thëtë, të bareke vë ta'ala. Dhe ta të cilët janë të sinqert, dhe ato të cilët janë të sinqerta. Vë sadikine, vë sadikat, sidq. Me folë të sinqerten dhe me punuat të sinqerten, me folë të drejten. Më pajis me këtë cilësi, nuk është të pamundur. Ja, s'ka të pamundur këto. Këto veç ka nevoj më nalë me mendu insan me duku vetë vetën. Apo du gjenet, apo du gjehnem. Apo du me kam burri mirë të zote, apo burri keqë. Letit e Hasanit të jesi, o të Allahu, për më të rësëmu një herë. Me qilë i lartë, ja për du me ka burri mirë. Rënët që e ikësë. A në pëse mund të ketë pasoja? Letë ketë pasoja. Po, letë ketë pasoja. Po, në fund ka me dalë amel. Sepse funi këtu e shumë i amel, për thëtë Allahu. Ani? Jemi hidhërojti filani, ma mërnati filani, më qëtë për punë e filani. Punë e vëgër është e. Ka dishka matë malë që asë në june. Duhë të Allah me ka i sinqertë. Dhe duhë të di në rëpë të Allah, që në nuk di me rajtë. Ja nuk e rajtë njerëzit. Nuk e rajtë njerëzit Allah. Së rajtë! Kërëja e punë. Mësë më thuj dy herë. Se nuk të rajtë edhe qënë herë në më thashë. E jo. Për dënë sa e ma në robin kja pra, për dënë sa e në gripë pra. Për dënë që ta peshë, e është këtë cilësi, vetëm këtë mjaftan. Nuk mjaftan në kuptimin e plotë, po ta një mënë shumë se edhe pa tjera dhe të rështë e zbetë. Sa të ndihmon këtë cilësi para të gjithëve, para të dëshmonëve, para armigjive, para kontrështare, para të tëmë. Po të kur nuk tutësh, që për gabën realitet e për fletë ndryshë, sepse njëri që sinqerta nuk dhe me të rajtë. 50 herë, me të marë pytje, më kanë marë pytje, më shumë se një herë. Edhe më kanë marë këndej, më kanë marë këndej, më kanë marë këndej, dhe resa këmë thonë, 50 herë vetëm. Edhe 500 herë, nuk t'i lujë fjallë dhe në kiametë. Një presje t'a lujë se harraj. Kërë fjallë e mëjtë a bëjë kalëzusë. A ta qesë kundrinë para kërë fjallës. Se në gjuhën Arabi në do farënditje, ta shonë herë ma qëtë ta tonë, herë ma qëtë këta në gjuhën Shqipë. Ama nuk të rejë. Harroja të punë, dhe në kiamet. O dhe s'ki nevoj, më stresuheq, se ti qaj qi. Dhe sot ngritë kësat të dihman, bre. A na kem nevoj për të sot muslimant. Se kjo ka qmim. Sinceriteti ka qmim. Për pozitiv. Për dhe këndër të asaj ka qmim dhe kuj jemi sot. Kosh kuj si besan. Edhe shtim me bobi, prapë si besan, dhe bëjmë boni, po, vallaj, ta prapë, po me papësir me dyshu. Sepse i ka dha materialitet i tjertë me dyshu. Gatë me folë për te, por së mund të nalë vetëm të kësë, kemi të cilësi tjera. O sabërine, o sabirat. Dhe ata të cilët jenë sabërli. Dhe sabërlike, durimtar dhe durimtare. Natërështë, mësliman, besimtar, me vazhdo në dëveqëmeria, dhe ose dëveqëshëm. Me folë sinqeritetin në gjithë, punë të më dha, asë bojmë këtu pasabër. Ja, për ata vjetë dërjegja sabër. Ja, për këtu pasabër, asë më një mamë. Jo, pasha zëvëtin, me kam bërrimive që në Ramazan, në me zërë pështimja një tjetërën, në bëmbëm me poqyur me dhe vëgëllën, sa në Ramazan nuk i nëzën gjamia, në Ramazan në byllën blokohet rruga para gjamiave, sheshit, qytetit thatë, qytorit thatë, namaznate plëtë, namazabat plëtë, po dhe një mujë ditë, po tybe një mujë, po, ja valha, po një mujë ditë, e ta një qka? Ku e sabër, pa bën sabër një mujtë, pa jenë i namanë sabaj, pa rrën pa hangër, pa pije, pa jabë, shumë i badete pa bënë. E mësë Ramazani që ka, e ja, e jo.
Sabri, me bë sabër në punë të hajrit, me bë sabër në amelet në tjelip islami, namazin, me bë sabër në ibadete. Sabër, nuk mundesh me i krye ibadetet pa sabër. Sabër në harame, nuk mundesh me urujt, me ik, me shmang për haram pa bë sabër. Sabër në musibetën bela, sprova, sabër. Dhe këto janë tri llojet kryesore të sabrit. E se vapi sabrit, sa të dushi matë. E që kemi folë për te, prej surës el Bekare, e sa herë. Ska pa sabër, ska muslimën të mirë pa sabër. Ja, ska. Sabër është tipari larë, cilësie larë të besimtarit. La ilahe illallah, se ka ngriti madhi Allah, dhe krejt i jetën e ka lidhë me sabër, krejt jetën ka lidhë me sabër i madhi Allah, të dynjas dhe të ahiretit. Pse në dynja nuk dhëmë për sabëra? Pse mundet më shkollu njeri për sabër, mundet më nejtë mi libra 7 orë për sabër, mundet më shku me punu 8 orë në punë për ditë e shtonë e djelë e shije, borë e latë që eftafte për sabër, pa mundet me duru grunat që bame, që pasha zëtin, veshët, bëtanatën, pasabër. Pa mundet grej me duru burën atje pasabër. Pa mundet prindi me duru thmina atje pasabër. Dhe kështu me ra, pa nabij ka sabër gjithkon, s'ka pasabër. Kërej, dënja janë ndërtuar mbi parimin e sabërit ta. Sabër dhe. Pra ta sabërlia, me dy fjallë publë, sabërlia den selamet. E shes selametin, e pret selamet po, pa ka selametin. Sabërme. Pra, ne pra intereson këtu në adhurime, në ibadete, Allahu pa dhe ata që janë sabërli dhe ato gra femra që janë sabërlike, dorimtarë dhe dorimtare. Shkrim tutje. Wal khashi'in wal khashi'at. Dhe ata të cilët janë të sinqertë. Dhe ato të cilët janë të sinqerta. El khushu'a. El khushu' janë ajë që është ka frikë Allah në madhurum të bare kjo tala. El khushu ka frikë. Kanë thonë lëmat, e ka cekë Allah këtë cilësi, pas të në këtyre cilësive të më hershme, sepse njëri ju, kur të krymë punë të islamit, e punë të imanit, e adhërën Allahën në vazhdime, i ka do cilësi një metë mira, se kur se fillën me hivetja në hoj. Më thonë një mburi mirë. Po, pasha, zotin, 7 drzhava burë si jonti, nuk gjallë. Ha, jini vetja në hoj. E Allahu pa dënë me thonë që ju nuk banë ashtu. Se lë khushu dhe me thonë me qenë më dest. Me qenë më dest, e lë khushu është me qenë i thjesht, me qenë më dest me simtari. Me qenë i sinqert. Modestia, thjeshtësia, friga ndajt madhët Allah. Pra për hatër të Zotit, namën se bëna shuj, kjo pak, sensim të bëha, sa mëritani madhët Allah, sa të mirët në ka dhanë Allahu, edhe zaten rubi, sa me i dëvëtshëm, aqë ma frigë, aqë ma respekt, aqë ma dashuri, aqë ma thjeshtësi, aqë ma modest, ndajt madhët Allah, për dhe ndaj krijesave. Për dhe i kryesa, zbahët bashkë dhe veçmëria dhe mendjemadhësia kur deri në kiamet, kur prijet. Ja. Një njëri cili ka vetë pëlqim, ka vetë pëlqim dhe ka vetë në hoj, kur prijet aj zbahët, ke cilësi tina zbahët bashkë me thjesi, me modesti. Ja. Aj hala mangësht, hala largësht, aj. Pra ta la në kujta në lëkhushu, me pas, dhe vëqëmëri i robi, me qenë modest, i thjesht, me një vetën se fukara, me një vetën se është kërkush i heqë. Se është kërkush i heqë. Pas ta i thëti madhi Allah të barë të alë, pas të cilësie, wal më të saddikine, wal më të saddikat. Dhatat të cilet japin për Allahon, dhatat të cilet japin për Allahon, bojnë mirë. Bojnë mirë. Ka për qëllim, për pasi kujdesen fërt, ata bura dhe ato gra, me regullu raportet tyne me Allahon. Tanë, këtu me herët kem në raportet me Allahon. Po, gjithë me përreshtim të sinceritetit atje. Po,
por do të më interesoj edhe për njerëz. Nga se është pa mundur me qenë një mirë me Zotin, pa qenë një mirë me njerëz. Andaj, apo dhe në kanë burri mirë dhe gruje mirë, besimtari mirë dhe besimtare e mirë, po qatë lek, dinar, që ta ka dhënë Allahu, do të më menu edhe për fukaran dhe për ata të cilët kanë nevoj për to. Kujto pak për musliman, për njerëz. Kujto pak për mahlukat Zotit. Menë për ta. E që ka për qëllim, fillim e dhënë zëqatën? Po edhe sadakan lëmosh, i dhënë njerëzve. E ka cek Allahu burra dhe gratë. Për me të rëgu grave se gratë kanë autonomie, kanë pavarësin e vetë, parët e veta. Dhe se gratë nuk kanë nevoj me vetë burrat, a bënë me dhënë sadakan parët e tyne. Sepse Allah për të dhe atu të cilat japin. Nuk kanë nevoj me vetë. Ma di burë ka të ndaluar me ndalu grunë. Nëse gruja ka parane vete, e ka biznesin e vetë. E ka të rashigu për babës. Apo e ka dhonë burri meher, edhe ka pasunike që atë meher dërë me dhamë. Burri nuk ka të drejt me ndalu. Ka të drejt me këshillu, me sugjeru, por jo me ndalu. Pra, është të drejt e sajnë. Pra nara se pasunisë, e jepë këtë dënë, bënë që ka dënë. Zëqatën e ka obligim, si aje se ti, si burri, po dhe në sadaka edhe limosh, jep ku të dëngruja, mësë që përzi. Në parët veta, mësë që përzi. Në parët tua, po, zëtën e parët tua, në ka të drejt pëllin tane, si në tuat, nësa parët e veta, në vetat. E Allahu këtu, po jep pavarësi, po thëtë dhe ato gra, dhe ato burra, të cilët jepën sadaka. Sadaka e përfshin farëzën zëqatën, përfshin edhe lëmoshën. Sadaka është emër i madh, termigjan, që përfshin çdo humanizëm, çdo punë të hajrit nga ana e parave, që e jep njeriu për fjetën e sadaka. Japën sadaka, interesohen për njerëz. Japën sheft, japën haptas, japën sadaka. Japën musliman sadaka sepse e din që sadakaja e ngrit robin lart, madje është një prej shkaqeve që Allah e madhruar nesër e fut në hije në arshët të vetë, atë ditë ku në ka hije për pas hije se të madhe të arshët Allahu të zëvëgjel, që ka në hadith të vërtet të Bukhari dhe Muslimit të Buhrerës, se pa të një dhillim Allahu, fi dhilli hiju me la dhilli, la dhillu, 7 veta i madhe Allah, për 7 loje njerëzish i madhe Allah nesër ditë në kiametit i fut në hije e tia ditë ku në ka hije për pas hije si tina. E ata me shpejtësien, imamon Adilun, imam i drejtë, vë shabën e shefi ta atilla, dhe njëri i cili është rritë në rrugën Allahot Azze o Gjell, rritë në adhërim një badet, që këni pas një pjesë e juvja, fatën më rritë në rrugë të Allahot Azze o Gjell. O regjëllun kalbuhu muallakun bel mesajgjidi dhe një njëri që zemër atina është e lidhër si kandili për gjamije. Je vetëm që i falë 5 kohët në gjami, por a i knaqë që të falë dhe pritën me dalë dhe kur vjen koha marë, vjen me qefë. Se zemrën e kalon këtu, e trupin e me trupë dalë, për jashtë nësë ka pasë qare, pa dalë me punu. O rëgjulani të haba filla ishte me alejo të ferreka alejhe dhe dy personat të cilet jenë dashër për hirë të Allahut, jenë bashku për hirë të Allahut dhe jenë da për hirë të Allahut. O rëgjullin dhe atë humre e të në dhatë e mansëbin o gjemalin fe kalejni e khafu Allah dhe një njeri të cilin e thërët një femen që ka emen, autoritet, famë, pas lartë, thët eja këto, me bëzina, por këtë thëtin një khafu Allah, i tutë në Allahut, o, i gru, o, i vajz, o, i bukurosh, i tutë në Allahut, dhe keqenat, Në dohet ne e vërgjullë të sadaka bisakat, bisadakatin fa khfahu hata la ta'ala me shimaluhu, ma anfaqa jeminuhu. Dhe një njeri cili jep sadaka, sa që e majta nuk e din që ka dha, e djath ta. Kjo është pra interesënive dhe jep sadaka, do në dhonë për ahurt Allah dhe kur për jetë madhe nuk e banas nuk e përmen. O rëgjullën dhe kërë Allah khalien fe fadat ajnahu dhe fundit e shtata, dhe një njeri cili kora vetën e kujtën Allahun e i dalin let. I dalin let. Kërkosh nuk e she. Oshë namaznate, oshë në rrugë, oshë në shpi vetën, oshë në fushë, oshë në narë vetën. E kujtën Allah.
edhe i rrirën letë. E ne përna interesan, se për këtyn e 7 grupeve, Allah i madhruar e ka futur atë që ljep sadak më shërtë. Pra, deregjet nalt, shkallt lartë, vlerët madhe, sadakaja. Zatën pejgamber ka në sallallahu alejhi dhe sellem, hadith zatë, o sadakato, të të vëllë khatijete, kema ju të fio el ma o el nare, dhe sadakaja e shumë, e fikë, gabimin që ke bo gjinahin, si kurse ujë që e fikë zjarën. Për ata njëra prej shkaqeve të forta, me të fshi gjinahit të cilën e ke bo jep sadak me njëre. Se të njësh vetën që ke bo e ke hedhru zotin tënë ke bo ndo një gjina, shpejta me sadaka, sepse sadakaja të fshin, e fikë, të të fjo është me fikë. Gjinahin, se kurse zjarë, ujë që e fikë zjarë. E që është mas me adhonë pra? Andaj jepin ata. Dhe nuk i tutit fukar Allah këtu. Se Zotja ka dhonat pasuni. Dhe sadakaj nuk e pakan pasunin. Por vetëm se ashtën pasunin. Pra, uel me të sadikinëm, të sadikat, osa imine, osa imat. Dhe ata të cilet agjirojnë dhe ato të cilet agjirojnë. Agjirusit dhe agjiruset burra dhe grau. Po, agjerim është me sjele madhe. Ta në tjera të më të bën njëri për sy e faqe. Krejt, pej fillimi, dhe në fund më të bën për sy e faqe. Ama agjerimin së nëve për sy e faqe. Ska, pra ta kanë thonë, nuk një historia që dikush në bot ka agjeru me adhuru për dikën tjetër pës për Allahun. Kur? Thirën kurban në falen për atyreve, që ka zbojnë në jepin sa da, ka të ne bojnë fetë tjera, paganizmi, për hipokrizie, tjere, tjere, po me agjeru ju. Jekët, vesh për kërkan se agjeran. Vesh për Allah. Sepse me agjeru për Allahon, për të kërkan, atë dhe të më shkuaj me vëshgumë për cilën se 4 orë ditë të bëhet iftari, a për rena, pa hana, po përpinë. E këta s'ka mundësi as kushme, po. S'ka mundësi. Ndërsa me dhonë sadaka, ka mundësi. Qa të jepë, si deli bje pishmoni. Se ja kujtën drejqë dhe t'jepë, që bëne? Ja, për mërë që bëne, ki dy edhe në ka dhe të rëti dhe 50, për t'ja me meqmija, për të tonë, gjysa për ty në këtë më të pasën se ti. Edhe janë njështë të robë shpojnë, ku përbu që bëna, një me pëse i dhash. Po më për agjerim, s'ka, sës, a i vesë për Allahun është. E Allahu për thëtë, ja, në kje nga njëra, nanën tjetër, këtu i badetet të natë, këtu cilësi të pare trobit, këto nuk njaftojnë, apo nuk janë të bëllshme për me gdhenë besimtarin nga brenda. Andaj ka në vëpër një cilësi tjetër. Se Allah për dënë një përmledhë cilësit që e bojë një muslimon model. Model. Që kjo mështë model? Për të qenë besimtari model, do të me qenë edhe brenda, shpirtin e pas të pastërt. Unin, egon e ti, nefsin e ti nga me thy, me spastru. Dhe në koncenzos të krejt ulemave, nuk ka adhurim i badet, i cili e thën nefsin, e spastrën nefsin, më shumë dhe më mirë se sa gjithi. Nuk ka, s'ka. Për ata Allah pa thët, me agjiru. Një mujë dit me agjiru Ramazan. Farz, për jo vetëm ka aqë. Por besimtarë të mirë dhe besimtaret e mira, burat dhe gratë, nuk e lëvesh me Ramazan. Jo. A për cilën Ramazanin, a gjërojnë të përhashure, a gjërojnë ditë në Rafatit, a gjërojnë të nëjtë hënëm tajte, a gjërojnë 3 ditë mes me të muajit, a gjërojnë edhe hirav tjera. Kush ma shume, kush ma pak, kush ma shpeshe, kush ma rallë, por a gjërojnë besimtarët. Vësa imine, vësa imatë, dhe ata që agjerojnë dhe ato të cilat agjerojnë. Wal hafidhine furujahum, wal hafidhat, dhe ata të cilat e ruajnë derën t'yn, apo thojnë ndryshe të ndershmet dhe të ndershmet, të maralshmet dhe të maralshmet. Morali, krej këqat cek, morali të arunë. Në të kondërëtën të aprishë rrash me tokë, të abonë krejtë qëtër, cilësi të parë,
që përmendën më herët, imoralitetit të bënë rrafsh me tokë. Ama rrafsh me tokë të bënë. Allahu na rujt. Për ata imoraliteti është s'ka ishmerisht i poshtërt, s'ka ishmerisht i luftuar në të nafet qëllore prej fillimit të dënjas. Dhe për imoralitet kanë zbritur ajete, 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 të shumëta dhe të randa. Edhe dënimi ka ardhë shumë i randë, se pasohet në shumë të randa. I arëzën njeriut imanin e islamin e kejtë arëzën tokja qëtë. E Allah i madhruar, këto pëthët, Allahu wal hafidhin e furu gjëhum, dhe ata të cilit i ruajnë organet e tyne. Dhe ato, për dhe gratë. E në surët e lëmëminon, ka thonë Allahu, وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانَهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنْ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ Dhe ata të cilët i ruajnë bukfalisht organet e tyne nga harami, nga zinaja, pra ruajnë moralin për pas ndaj grave të tyne. O ma meleket e imanu, a për abreshave, për kur ka pasër abresh, atë s'ka. Kje pjesë of shia, në lu, kanë mjetë gratë, për pas dhe grave. Fëmë një për të va, a i cili kërkën diqka tjetër, knaci tjetër, jashtë kësaj qëtë se Koran, a i është prej atyne që i ka te i kalu kufit. Fë u lajke humul adun, ata i kanë te i kalu kufit. Ata ma i kanë shkel kufit, runa zëtë. Kanë shkelë, kufit që ka caktuj madhe zëtë. Pra rrujtja moralit është te për rëndësishme. E kunder ta, mësrujtja moralit, shkelja moralit, prishja moralit, është bara zëmërënen, prishje, krejt, punëve tjera. Për ate, apo nga kja. Ata njerë cilët i shërqen të amaralshëm. Niqin të parët mira një pacën. Ata njerës, kush në dënjatë nuk t'i dhe. Aty një njerëzve, kush në dënjatë nuk i besën. Me ata njerëz, kush dënjatë nuk ka qef me nejtë, pos që ata qenë se ata. Ata as gruja se dënë, as prinë, as femitë. Ata i ka rënë toka që i malë. Ata jo rejnë me lasët lartë një qilë. Ani pëse dhe nëse vjenë dhe në gjemi i falit. Të njerëzit të edhe natën falit. Rënë sy e kuptu njerës që i për moral shumë, gjdo gjatë të njerëzit e rënovit, për rënovit qilë, para se më rënu në tokë. Do të me rrujtë moralin besimtari. Moral është i shajtë. Dhe fundit, ke kënanta, dhjeta, u dhe dhakirin Allahe këthiren, u dhe dhakirat. Dhe ata të cilet e përkujtoj Allahun shumë dhe ato të cilat e përkujtojnë Allahun shumë të bareke vë të ala. Që bëjnë dhikër shumë. Vlenë përmendet se i madhi Allah në shumicin e ajeteve të Koranit, kur përmendet dhikëri, përmendet edhe me pas shumë. Shumë, shumë. Si për shambull, ajeti Koranor, ja e ju helledhina amenu dhukuru Allah dhikërën këthira. Na vjen e suratul Ahzab, na vjen ma ban, o ju musliman, përkujtojnë Allahun shumë, u dhëkur Allah dhëkërën këthira, shumë përkujtojnë Allahun. Ose ka kalu maherët ajetë atje, le ka të kane le kom, fi Resulillahi, osveton, hasenëton, limen kane i rëgjullahe, u dhëkër Allah, ju aljo me lakhir, u dhëkër Allah këthiren. Ju, oju njerës, oju musliman, ka kalu ajetë me një surët u lahzab, keni mosër shambull të mirë në pejgamberin sallallahu aleyhi vësallem, për ata i cili e shpresan e besan Zotin Hak, dhe shpresën ditën e gjykimit. Dhe e përkujton Allahun shumë, dhe kër Allah këthira, dhe përkujton Allahun shumë, të bareke, vë t'ala. Ka thonë Allahu, e ka përmen, ka thonë në limatë, ka përmen Allahu shumë, zakën është ku e përmen dhikrin, për faktin se, ka këtë urtësi, që s'ka thonë falë në shumë, agjeron në shumë. Ja, i ka lavdru ata që falen, i ka lavdru ata që agjerojnë. Po shumë se ka cek, shumë e ka cek të dhikri. Kanë thonë dhe lëmat,
Njëri ju nga njëherë dënë më falë shumë, dënë me zhuru shumë smonet më re, pa smonet, angazhimet e tina ditore, jetë e tina, obligimet e tina ditore që ka njëri ju, ja bojnë të pamundur, apo ja vështërsojnë atina, ja vështërsojnë, më marë shumë me namaz, më marë shumë me Koran, më marë shumë me agjerim, ja vështërsojnë atina, ka që pas mundet. Pra të shumë, më lëzër dhe motra, pas kod namaz e falin, nuk mujnë ma shumë, ma dje shumë për ty në lupin letësim, a e lojnë amangu, nëse nga njëherë nuk e falim sunetet që janë para dhe pas farzave që qënë mu e kede sera namazë në atë nuk ka. Sepse s'mund që ndrojmë apo nuk kemë ku. A ju sinqertë e nuk arrenë? A ju shumë i sinqertë. Obligimet e dënjas nuk e lojnë me marrë ma shumë e namazë. Nuk e lojnë. Apo i cili punën pej sabohet dhe i nuk shumë. Dhe nuk i bën 4-5 ashtorë gjumë si qohët punën fizike e tanë ditën. Ku mërët me agjeruaj? Ramazanin, po, ja e nuk e diskutan, po na file s'mundet, për këndër ati që flenë dhe i drejke dhe i nga këshon. Pra, njerëzit kanë qepi bo punë të mira nuk mujnë, të dhikri ndryshar, sepse sikur se Allahu për dëmë në thonë, o ju rëpë të mi, ju edhe ka të nganin punë të dënjas, mundën i më përkujtu mu. Të shkun punë, Thuj la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, të vëzit kjerë, thuj la ilaha illallah, subhanallah, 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 subhanallah. Të prit në rana atje, thuj, elhamdulillah, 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 të prit në mëshit atë, aj që shetë, thuj, estakfirullah, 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 la hawla, la kutila, bënë dhikër Allahun, shka me blejt dhe shka, bënë dhikër Allahun. Në sabba dhikër, në drejk dhikër, mbrami dhikër, tanë ditën dhikër, natën dhikër, që është falësh, është dhikër. Po edhe mësë falë, delë gjumë natën, bënë Allah në dhikër. Dhikëri, tanë kohën të për cilë, është i lehtë, është i lehtë. Pra të me qenë i vazhdushëm, me qenë i badet që nuk pëshën robit të bë dhikër, nuk i ndahat robit. Me qenë i badet që gjuha e robit nuk thot, nuk teret. Sepse përkëjtën Allahën, përkëjtën Allahën lagë e gjuha, nën stëp. Pra ta besimtarë të mirë, e përkëjtën Allahën e gjdo stëtë. Që ka thonë Allahë të barëkë o të ala, e ledhinë dhe kërunë Allahë qiyamën, vë kudën vë lanë gjënubihim. Këto e sinjalizën në surët Ali Imran. Dhe ata të cilët e përkëjtën e bëjnë dhikër Allahën e madhruar. Në kam, ullën dhe shtri. Pra në tanë apozitat, e rame fjetë, dhe zënë gjumë bënë dhikër Allahën. Je nalë e përshuve për të bukën në kuzhinë ose në restoran, dhe dhe buka bënë dhikër Allahën. Bënë dhikër Allahën. Tu piqe bënë dhikër Allahën. Të e prit dikën bënë dhikër Allahën. Pra dhikëri, është diçka që ka mund të përcjellë robin në tëna situatat. Në tëna situatat. Në çdo kohë. Me abdese, pa abdese, ndë, e këndejë gjithmonë. Mi bua dhikër Allahën, që ka në haditha të pikam sësë, na tërëf për parasteve të veçanta, se kërse në banë një këtu. Po të e në përjashtime tani, po të e në përjashtime, për ndryshe dhikërit me qenë, dhe të me qenë pjesë e pandash me robit Allahën. Êshtë më i lehti! Amo! Amo, deregjët në altë shumë. Po, dhikër është namazë, dhikër është Koranë, është të vërtetë, Koranë e dhikër. Nuk diskutohet, namazë e dhikër. Po po të dhikret veçanta. Fjalla dhikret përfshin është kuptimi plot të gjitha sen që me te përkujton e madhëran Allahun e madhruar të bareke o të ala. Përmen në emrën e tina, jeton me emrën e tina, zemra jote nuk mund më qëtësu pa përkujtu Allahun. Jas mundet, nuk mundet. Me bu më së përmen një këtë gjatë për malohesh, mërzitesh, kuku për mu, se kam kujtu Allahun. Pra te motrat të cilat janë të dëvaqme, kër i kanë të përmëshmet e tyne dhe një kohë nuk falen, kër të anisë namazën me falje, falin me letë, jenë përmallohu për namaz. Jenë përmallohu për namaz. Sepse zemra nuk të pëshon as kundi, se kërse në përkujtim në adhërim badet Allah. Dhe kër përme amen Allah, la ilaha illallah, ka amen ma tamel, zemra jo të pëshon të ndonjë amen që e thërët ma shumë sa që pëshon të amri Allahut, knaqet shpirtit, zemra jote, veshit, gjuha jote, më shumë se sa kohë përmenem në Allahut. La ilaha illallah. Pa ka pasunimet më ose sa kja.
Po këtë qëtësën, po këtë knasë, po këtë freskanë. Për ata Allahot i thëtë, e ledhina amenu, o të atmenu, ku lubohëm, bi dhikrillah. Ata që jenë besimtarë, dhe zemrat e tyne qëtësën, pëshojnë, freskohen, të përpëkytu Allahot. Honi që në bela, e nga rkesa, e stresin e pas, me shtu, la, ilah, ilallah. La, ilah, ilah, ama më ndohë me shiju, ha, i më e gjibë, respektuajt, më ndohë me shiju, për i zemrë me qitë. La, ilah, ilallah, la, ilah, ilah. Sartu, la ilaha illallah, jenë të qëtësu, të të ratë depresion e kërkesa, dhere sa dhe gujë njëse kishë, sepse të kalaj. E labë e dhikri lahi, të atë me inu në kulub, për atë Allah pasaj në vazhdim. A thuval, nuk qëtësuhe në zemrat e besimtarve, dhe dhikri lah, të përgjitu Allahum për gjigja pozat, për pozat, sa të përmen Hasanën e Hysenin e grurë, e burën e për shtetin e filanë, alanë për qëtësot zemra, jo, për Allahun të përmen qëtësot zemra. Dhe kjo është ila që me i madhin i dunja anti-stres, anti-depresion, që kjo është ila që me i madhin, dhekri. Po, pjesë e dhekrit namazi, për ta namaz me nejtë gjatë, gjatë në sejtë me nejtë gatë, sotër i sejtë, ngarkesat, qlirohet, të largohet, qilësh, letësohesh, letohesh më shumë. Shkojmë në fund krejtës e zxatëm, për krejtu dhe të pare, ajnë cili ka për thëtë Allah për këta, e adda Allahu lehu magfireten u eqiren adhima, për ata që kanë këto dhe të pare, Allahu ka përgaditur magfire, falje, i falim katët atyte. Pse abojnë ata më katët? Po, në nuk jena me la që, kushta që zbojnë në mkate na? Jo, jena me pretendu, kur që jena pa gjënohë? Na jena njerës. A mu pun të mira, i në lëhesenati dhe hibë nëse i a, pun të mira, i fshim pun të këqia. Po, këtu që a kemë, këtu kemë pun të mira, ma dje pun nivellet shumë të lartë të mira, shumë dashërat Allah. Edhe tani, që ka bojnë me styrin, ndo një gjëna, këtu në fshim me emrin Allah. Magfireten është me t'i fi gjenat. U ezrën adhima dhe shpërblim të madhë, ka përgatit Zotit për ta. E sa është a i madhë, sa syni njeri ju t'ka pa. As veshë tina nuk kanë dëgju, as mendje tina kur për a shpërblim të madhë, nuk i ka shku. Allahën e bopi ty në ja Rabbel Alemin. Tlëm të natlëm për këtë islamë e vlazën. Tlëm të natlëm për këtë din. Allahën në pajis në të cilësimi këtë t'i pare. Ja Rabbel Alemin. Zotë Edil Mësëmiri, wassalamu alaikum, rahmetullahi, wabarakatuh.